Mirë, do të ecim më tej, do të kalojmë tek parashikimi i motit, se radhe në mënyrë më të theluar, kemi një lidhje drejt për drejt me Skype, sinoptikanen Lajda Porja, që është gjithashtu një mikesh shumë e mirë e emisionit. Lajda, mirëmëngjes, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje dhe mirë se ju gjej. Për kohën fizike, jo atë atmosferike. Lajda, patëm një bast javën e kaluar dhe thatë që deri në datë 10 qershor do të jetë kjo paqartësi e motit me rreshje dhe me kthjellime her pas here. Dhe deri tani jemi okay. Vazhdon të mbetet i njëjti parashikim? Në fakt edhe dita e sotme, pra e premtja ka nisur me kthjellime, me temperatura relativisht e larta, sikundër i kemi parë pothuajse çdo ditë kësaj jave, pritet që në orët e pasdites, në fakt nga ora rreth orës 2:30-3 do të kesh zhvillim të vranësirave duke sjellë rreshje. Rreshjet e ditës së premte nuk do të jenë në një sasi të konsiderueshme për jashtuar rrebeshjet, të cilat janë kryesisht në veri perëndim dhe në zonën midis Elbasanit dhe Librazhit, ku do të ketë rrebeshje dhe disa rrebeshje të izoluara në qarkun e Beratit, pjesa tjetër do jetë me shira të pakët. Parashikohet në fakt që fundjava e shtuna dhe diela të sjellë një përmisim disi të dukshëm, duke bërë që një pjesë e territorit, kryesisht via bregditare, sidomos bregdeti i Jonit, mbetet i rrezikuar veri perëndimi, pra kryesisht Velipoja nga momente me pikashiu, ndërkohë pjesa tjetër nuk është se pritet që të ketë rreshje, megjithatë lagështira dhe vranësira do jenë prezente. Në fakt, deri nga mesi i muajit qershor, më po themi rreth datës 15, por nga data 12-13, rreshjet mbeten prezente edhe pse në zonat malore, fundjava është shumë e lartë, do të ketë rreshje. Po, fundjava do ketë rreshje. Do thoja që rreshjet në zonat malore do mbeten prezente pothuajse gjatë gjithë qershorit. Do ketë një përmisim të përkohshëm dhe të dukshëm kryesisht via bregdetare dhe zona të ulta dhe gjatë fundjavës së shtunës të dielën nuk do ketë shumë rreshje, por nuk është se është një ditë ideale vetëm me diell, pra me një diell përvolues, por do të kemi vranësira prezente, por fatmirësisht jo rreshje, duke qenë se gjatë çdo fundjave ne kemi patur rrebeshje. Temperaturat e ajrit gjatë kësaj fundjavë do të jenë më ulta 10-11 në zonat malore, ndërkohë zonat malore ngjiten në 23 gradë dhe priten dera 28 apo 29 gradë, kryesisht bregdeti dhe zonat e ulta. Parashikohet në fakt që java tjetër të mbetet sërish në këto kushte të motit, nuk është se presim që të kemi ndonjë luhatje drastike të vlerave termike apo temperatura që zakonisht në qershor ne kemi patur edhe 35 gradë, ndërkohë mbetemi te këto vlera jo më shumë se 30. Do një zonë izoluar mund ta kapërcej këtë vlerë, megjithatë, siç e theksova, deri nga data 10 mbetet e rrezikuar një pjesë e mirë e territorit ku mesdita ose më saktë nga ora 2 deri në orën 7:30 është edhe ky intervali i cili rrezikohet nga rreshje. Rreshje do jenë si të thuash prezente shumë më tepër gjatë qershorit krahasuar me korrikun edhe gushtin, kështu që kemi si thuash është një zgjatje e pranverës në sinën e verës, sikundër patëm një zgjatje të dimrit ku patëm rreshje dobore edhe në muajin prill. Ndërkohë javën e kaluar pam dhe njerëz fundjavën e kaluar, në fakt pam dhe njerëz që e sfiduan këtë paqartësinë dhe shkuan në plazh. Mund të jetë pak a shumë e njëjta gjendje? Pra që përpos një vranësirë ose një shiu të lehtë mund të shkosh prapë në plazh? Do doja në fakt të saktësoja, sepse shumë më shkruaj dhe një inbox se friksohen edhe nga moti, paraditja dhe sidomos në bregdetin e Jonit, pra nga mëngjesi deri në orën 3-4 është një paradite ideale, pra është me diell, me temperatura relativisht e larta, ka vranësira të cilat janë kalimtare, mbetet e rrezikuar vetëm një interval, edhe ky interval i cili është i rrezikuar ka rreshje të cilat zgjatin shumë pak në kohë. Pra mund të jenë momente me pikashiu ose ndonjë rrebesh apo shkurtër i cili zgjat jo më shumë se 20 apo 25 minuta dhe më pas kemi sërish përmisimin e motit. Në fakt këto rrebeshet apo studi tropikale ne do t'i kemi prezente gjatë gjithë verës, pra edhe në korrik edhe në gusht, po do jenë më sporadike, pra më të rralla, jo si kundër i patëm në qershor, ku të paktën 10 ditë që i parë nuk është se ishte shumë favorizues për ata që duan të frekuentojnë bregdetin. Kështu që në korrik do jenë më të pakta dhe do jenë të sui tropikali që ka rrebeshje zgjat disa minuta më pas ka sërish diell. Ndërkohë, pash një lajm shqetësues ditën e djeshme, për një tuf me bakti që ishin goditur, po themi nga vetëtimat, mbetet një fenomen i rrezikshëm për zonat malore?
Po, do thuja mbetet pa diskutim sepse gjatë këtyre situatave ose këto lloj reshi që vijnë që ne në gjuhën tonë i themi konveksion ose reshje konvektive vijnë përkatësisht nga temperaturat e larta dhe nga një lagështirë e lartë e cila na ka shoqëruar prej disa kohësh dhe nuk është vetëm Shqipëria, është i gjithë pellgu i mesdhelt në këto kushte. Pra kemi Europën të ndarë si në dy pjesë, pjesa e Skandinavisë është me diell dhe me temperaturat larta dhe Europa jugore dhe rajoni mesdhelt është me reshje dhe me motë të paqëndrueshëm. Në momentin që ne kemi rrebesha apo sulhi breshëri, janë të mundshme pa diskutime dhe shkarkesat elektrike të cilat prekin kryesisht zonat malore, pra si veri lindja dhe ashtu juglindja janë këto zona ku bien edhe përgatisht rrebeshet, mbetet e rrezikuar edhe dita e sotme, më pas nuk është se kemi në një rrezik të madh, pasi reshjet që do bien të shtunën dhe të dielën në zonat malore do të jenë të pakta dhe nuk është se parashikoj që të kemi rrebeshe shumë të prezente si kundër i kemi parë gjatë javës së shkuar. Ndërkohë, kemi shmangur përmbytjet, ka qenë pikërisht shkarkimi në mënyrë graduale ose po themi erratik i rreshjeve të shiut që e ka shmangur diçka të tillë, pra ka patur volum në sasi, por jo po themi brenda një kohe të shkurtër, ajo që sjell zakonisht edhe përmbytje. Por rrebeshet në fakt janë afat shkurtra dhe megjithëse bien jo më shumë se 30 minuta, rrezikojnë kryesisht ndonjë lagje, do të thoja, pra lagje apo zona shumë të caktuara apo të përcaktuara pak në territori ose kapin një pjesë mirë të gjithë qytetit. Edhe nëse kemi vënë re gjatë rreshjeve, ka ndodhur që edhe në kryeqytet, në komunën e Parisit të ketë rrebesh dhe ndërkohë në sheshin Skënderbet mos ketë rreshje fare. To janë llojet e vranësirave që janë përgatitur kryesisht në sfinën e verës edhe të vjeshtës, ku është një vranësirë e cila është vetëm disa kilometra dhe ka vetëm një zonë caktuar. Dhe kjo ndodhë, dhe më thëmë përmbytjet ndodhin në raste që ne kemi një orë të një pasnjëshme me shi dhe ditë të cilat të një pasnjëshme me reshje. Ne kemi patur çdo pas ditë reshje, po sasi e tyre nuk është se ka qenë shumë e madhe në fakt. Lajda, dhe një pyetje me karakter ekonomik, gjithë të reshje do t'jenë mirë për rezervat tona ujore, për shkak të një paralajmërimi për rritje të çmimit të energjisë elektrike? Do thoja që ne na duhet shumë kohë për të dalë në këtë konkluzion, sepse kemi një verë, një periudhë të gjatë dhe të thatë, nëse marrim eksperiencën e vitit të kaluar edhe të para një viti, pra gjatë dy viteve të fundit, ne kemi pasur një periudhë fatësire e cila ka nisur nga qershori dhe ka zgjatur deri në dhjetor. Nëse ne do të kemi të njëjtën situatë, pra do kemi këtë periudhë të gjatë fatësire, atëherë edhe këto reshje që vjen nuk është se na rregullojnë ndonjë punë. Dhe pyetja e fundit, shtyrja kaq e gjatë e pranverës do të ketë ndikime në temperatura ekstremisht të larta? Apo do të mbetet kështu përpara? Edhe këtë verë ne presim valët e të nxehtit afrikan, pa diskutim do mund të regjistrojmë vlera 40 ndonjë ditë edhe mbi 40 gradë, ajo çfarë duhet theksohet që do kemi një shtyrje të verës në kohë. Të gjitha ata që nuk do të kenë mundësi të bëjnë pushime në qershor, do të kenë mundësi të bëjnë në shtator, pasi do të kemi, do të vijojë edhe shtatori me temperatura të larta, ku mund të regjistrohen edhe vlera 28 apo 30 gradë që janë përkatësisht vlera të verës dhe jo të vjeshtës. Sikundër kemi parë spostim të stinëve ndërmjet njëra tjetrës, edhe vera do spostohet drejt vjeshtës. E qartë. Lajda, faleminderit shumë për lidhjen direkte. Ishte shumë kënaqësi për ne. Faleminderit, një fundjavë të mbarë. Edhe për ju. Mirë miq, kalojmë në pak minuta publicitet, kthehemi vetëm pas pak në studio.